Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur teleshikues të televizionit 3 si zakonisht do të përcjellni edicionin informativ. Lajmet do t'i fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin ton. Kryetari LSDM-s, një herësh edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski në emisioni Samovistina dhe kanalit 5, u shprek si është njëri i gatshëm që të ballafaquohet me sfida dhe i gatshëm të ndërmerë përgjegjësi. Dërmorun për përgjegjësi për zgjedhjen e sfidave që janë para qytetarëve. Kemi pandemi dhe krizën energjetike. Marrëveshja jonë në formimin e kësaj qeveri është qeveri 2022-2024 dhe unë thash se do të ke zgjedhje në vitin 2024 atëherë kur do të kemi edhe zgjedhje presidenciale, tha Kovacevski. Si pas të partia opozitare Maqedonasi që nga dita e parë kure ka kandiduar, ka shpalosur gënjeshtra dhe të pavërteta. Qeveria e Maqedonisë së Veriut në seancën e saj të 4 ka emëruar bashkëbisedues dhe antar të grupit të punës ndërqeveritar mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë që si përfundim dolin nga takimet në kuadër të vizitës zyrtare. Delegacionit të qeverisë bullgar në Shkup transmeton TV21. Grupi ndërqeveritar për infrastrukturë, transport dhe lidhje, bashkëkryesues emërohet ministër për transport dhe lidhje Blagoj Buçkavski, Goran Milevski, ministër i qeverisjes lokale Ademiri Aliti, ministër për shoqëri informatike dhe administratë. Grupi ndërqeveritar për integrim evropian dhe politikë të gjelbërt, bashkëudhërfies emërohet zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Bojan Maricic, Slavica Gërkovska, zëvendës kryeministri i angazhuar për politikë për qeverisje të mirë dhe Nasir Nureddini, ministër për mjedisin jetësor dhe planifikimin hapësinor, ndërkaq për antarët do të emërohen përfaqësues nga Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Drejtësisë dhe Ministria e Financave. Grupi ndërqeveritar për kulturë, arsim dhe shkencë, bashkëkryesues emërohet zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi, Bisera Kostadinovska Stojčevska, ministre e kulturës, Jeton Shaqiri, ministre për arsim dhe shkencë. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasoski në profilin e tij në Facebook shkruan se vend 2 nga viti 2017-2021 ka kursye në rendgjitjen e vendeve të sigurta në Ballkanin Perëndimor, nga vendi 71 në vendin e 40. Institucionet përkatëse kombëtare e renditën e Republikën e Maqedonisë së Veriut si më të sigurt nga vendet e Ballkanit Perëndimor, duke u ngjitur nga vendi 71 në vendin e 40 në periudhën 2017-2021. Konkretisht nga viti 2017 në nivel strategjik vendosëm moton Ministria Brendshme për Qytetarët, e cila vendosi konceptin polici shërbim ndaj qytetarëve. Presidenti Maqedonisë së Veriut Stevo Pendaruski ka pranuar ambasadorin Kairan Abramohmov, komisar i lartë i OSBE-s për pakicat nacionale. Në takim janë kombinuar mendimet për aktivitetet të përgjithshme të OSBE-s në vend të kontekstit të mbrojtjes së të drejtave të komuniteteve të ndryshme, por edhe bashkëpunimit të institucioneve shtetërore me organizata ndërkombëtare dhe sektorin civil për këtë çështje, thuhet në kumtesën e presidencës. Presidenti Pendaruski tha se the Maqedonia e Veriut është shembull pozitiv i demokracisë funksionale multietnike në lidhje me respektimin dhe avancimin e të drejtave të komuniteteve të ndryshme, por edhe në qasjen e ndërtimit të tolerancës dhe besimit në pajtueshmëri me vlera dhe përkushtimin e OSBE-s. Në vend ka përparim të rëndësishëm të komuniteteve jo shumic, a në lidhje me çështje gjinore ka më shumë programe në të cilën aktualisht po punohet në proceset të krijimit të politikave dhe miratimit të vendimeve dhe ndikimit të tyre në barazi gjinore në vend, ka thënë presidenti sipas kumtesës. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajmi do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Sot në orët të mëngjesit u regjistrua bora e re në rajonin Perëndimor të vendit tonë. Bora ka trashësi jo domethënëse në qytete dhe atë nga 5 cm, dërsa në viset më të larta arrin deri në 20 cm. Si që lajmëroi autolidhja e vendit tonë, për shkak të rreshjeve të reja të borës, është sjellë ndalesë automjeteve të rënda në rrugët Dibër Mavrov. Ekipet e ndërmarrjes së rrugët e Maqedonisë njësia në Dibër vazhdimisht janë në teren dhe mbajpastrimin e borës. Edhe ndërmarrja në Flajë pason rrugët të Dibër dhe ku dhe hudhin mjete materiale.
Udhëheqjes i kësaj njësie, djali Manoski thosë se skantoi një dalesë si në rrugët rajonale, ashtu edhe në ato nacionale që lidhin Dibrën me Mavrovën, Dibrën me Strugën apo Dibrën me Qendër Zhup. Rrugët pastrohen edhe në qytet, por edhe në fshatat të komunës dhe komunikacioni realizohet pak me vështirësi, por me normalitet dhe që duhet një vëmendje dhe kujdes gjatë vozitjes. Sipas sinoptikëve, pritet të ketë edhe rreshtje të reja të borës në vazhdimsi. Në komunat Tipër dhe Qendër Zhup, thuajse për çdo ditë ka nga 1 apo 2 të sëmund nga COVID-19. Në spitalin e përgjithshëm në Tipër kumtuan se sipas institucioneve shtetërore, një person i sëmund me COVID-19 momentalisht në 2 komunat në fjalë, aktiv janë 16 persona pozitiv në COVID. Nga fillimi i pandemisë deri më sot, numri i personave të sëmurë me koronavirusin në këto dy komuna arrin në 1481, dërsa numri që ka humbur betejën është afro 80. Në njësinë e qendrës për shëndet publik thonë se ka nevojë maksimalisht për respektimin të masave për mbrojtjen nga COVID-19. Gjatë vitit 2021 është rritur numri kurorëzimeve në komunën e Tibrës në krahasim me vitin 2020. Sipas të dhënave të sektorit për kurorëzime pranë komunës Tibër, gjatë vitit të kaluar janë regjistruar gjithsesi 126 kurorëzime. Afërdita Shahini nga sektori për kurorëzime na informoi se gjatë vitit që kaloi ka një rritje të kurorëzimeve në krahasim me një vit më parë, respektivisht 2020. Vitin që lan pas numri kurorëzimeve ishte 126, kurse në vitin 2020 vetëm 80. Në vitin 2020 pati një ulje të kurorëzimeve për shkak të pandemisë dhe mos prezencës masive të kurbeqarëve në vendlindje. Pandemia ndikoi drejt për drejt edhe në sferën e kurorëzimeve, thot afërdita Shahini për televizionin 3. Si pas ai në numrin e kurorëzimeve ka edhe kurorëzime të cilët kanë bërë edhe në Tibër kurbeqarët, kryesisht nga Italia, Zvicra dhe Gjermania. Për ndryshe, si pasaj rritja e numrit të kurorëzimeve gjatë vitit e kaluar faktikisht, është një mesatare e cila ka qenë prezente edhe vite më parë me paraqitje para paraqitjes pandemisë të COVID-19. Në krahasim me vitin e kaluar, kur kurorëzimet kryesisht kanë dominuar gjatë muajve të verës, në vitin e kaluar shumë kurorëzime janë bërë edhe gjatë muajve dhjetor, ku në vendlindje arritën edhe bashkëdhjetarët tanë nga vendet të Unionit Europian. Kur jemi te kurorëzimet në komunën e Tibrës, të theksojmë se mbi 90% të kurorëzimeve që janë bërë në institucione shtetërore, paraprakisht ato janë bërë edhe në miftinin e Tibrës. Sektori për punë të brendshme në Ohër nëpërmjet zëdhënësit të saj Stefan Timoski informoi se më 19 janar të këtij viti, përfaqësuesit të policisë nga stacioni policor për mbrojtje të qarkullimit rrugor Tibër, pas realizimit të kontrollave në komunikacion, dy vozitësve u ndaluar komunikacioni për shkak të mospasjes leje adekuate për vozitje. Gjatë kontrollit, 12 vozitësve u janë dërguar në vizitë teknike, me çka 4 vozitësve kanë vërejtje në probleme teknike. Me këto vozitës dhe këtyre që u cekëm u kanë dërguar edhe vërejtje adekuate, thuen nga sektori për punët të brendshme Ohër. Si pas zëdhënësit të këti sektori, Stefan Timoski, po të njëjtën ditë, më datë 19 janar të këti viti në Tibër, është paraqitur zjarë në afërsi të një fabrike. Personat të lënduar s'kan, ndërsa zjarin e kanë shuar njësia e zjarëpikësre me intervenimin e saj në kohë. Miftinia e Tibrës informoi se rruga deri tek varrezat muslimane në Tibër është pllakëzuar me pllaka behatoni. Sipas miftinisë, bëhet fjalë për behaton me të sipërfaqeve të 1800 m2 me pllaka behaton. Miftinia informoi se pllakëzimi u realizua me donacione të bashkëqytetarëve tan, Arben Abazovski, pronari kompanisë Edilben në Itali. Gjithashtu sipas miftinisë, bankinat janë dhuratë nga Jasha Ramadanovski, ndërsa punime dhe aktivitete të tjera ndërtimore të lokacioni Qeshma është donacioni biznesmeni Tibran Veap Senobafto nga kompania Venera Commerce. Në këtë aktivitet ishte i përfshirë edhe Tibrani Rahman Vojka, kumtoi miftinia e Tibrës. Me këtë donacion definitivisht janë të kaluar problemet të cilat ishin të pranishëm në rrugën deri tek varrezat muslimane. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendje, ju uroj shikim të këndshëm. Bashk, miru pafshim.